Karavani të 150 ushtarëve të Lirisë po i printe Muj Krasniqi, i njohur si komandant Kapuçi, 13 dhjetori i vitit 1998, i gjeti në Cahan të Krumës e mbrëmjen e saj të diele morën rrugën për në Kosovë. Ata gjatë këtij rrugëtimi u përballën me një prit nga forcat serbe. Nga dëshmorët e parë që ranë në këtë betejë ishte Veli Ballazhi, por kushëriri i tij Sameti nuk e pati këtë fat. Ky i fundit ishte në mesin e 8 ushtarëve të UÇK-s, të cilët u zun rob nga forcat serbe. Sameti tregon se motivi për t'u bashkuar UÇK-s lindi nga gjendja e rëndë në Kosovë dhe nga luftimet që nisën në Drenicë, duke e shtyr atë dhe bashkëluftëtarët që t'i shkonin në Shqipëri për t'u trajnuar dhe për t'u radhitur në radhët e rezistencës. Ai tregon se grupi që u kapën rob u mbajti ndarë në burgje të ndryshme në Serbi për rreth 40 ditë duke përjetuar kushte të rënda dhe pasiguri të vazhdueshme për fatin e tyre. Lirimi i tyre u bë përmes një marrëveshjeje këmbimi me ndërmjetësimin e OSBE-s. Kjo ndodhi pasi në një betejë në Shalë të Bajgorës UÇK-ja kishte zënë rob 8 oficer serb dhe përmes OSBE-s ata ishin shkëmbyer me ushtarët e UÇK-s. Pavarësisht vuajtjeve dhe pasojave fizike nga plagët e luftës, Ballazhi thekson se besimi në liri nuk ju shua asnjëherë. Ne u betuam ose vdekje ose liri, shpreh ai, duke shtuar se edhe në momentet më të vështira besonin se Kosova do të ishte e lirë, edhe nëse jo për veten e tyre. Sot rrëfimi i Samet Ballazhit mbetet një dëshmi e gjallë e sakrificës, qëndresës dhe idealit për liri. Historia e tij kujton se liria dhe pavarësia e Kosovës nuk erdhën lehtë, por u ndërtuan mbi dhimbje, për kushtim dhe besim të palëkundur në të ardhmen.